Përshëndetje nga studia lajmeve të dashur të shikues të televizionit të re, si zakonisht do të japim edicionin informativ. Lajme do të fillojmë me më të reja që ka ndodhur në vendin tonë. Ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe ka reaguar ndaj protestës së mbrëmshme që u mbajt në Shkup kundër masave anti-Covid. Sipas si protesta është e garantuar me kushtetutë, po ashtu edhe shëndeti njerëzve. Protesta është e drejta e garantuar me kushtetutë, por gjithashtu edhe shëndeti. Masa që i propozojmë tani më janë dëshmuar efikasitetin e vaksinat, që është e vetmja mënyrë që të luftojmë virusin. Nëse më herët për benefitin e vaksinave, kemi dëgjuar vetëm në lajme nga bota ose lexoni studimi mjekësor, sot tani më ato mund të konfirmojmë me atë që ndodhen te ne. Fakti që mandje 90% e të infektuarve të rinj ja jo të vaksinuar dhe po aq përqindje të hospitalizuarve është vërtetimi pa më dyshëm që vaksinat janë efikase, thot Filipçe. Ai thot se vaksinimi në Maqedoninë e Veriut nuk është i detyruar. Çdo kush që teton të tregoj se po kryhet gjoja vaksinimi detyruar e manipulon opinionin. Askush nuk është i detyruar në asgjë. Obligimi i shtetit është ta mbrojmë shëndetin publik dhe të miratojmë masat. E kuptoj që ende ka frikë dhe më dyshje të një pjesë të qytetarëve dhe ajo fare nuk është për gjykim. Për skaj shëndetit ton, detyra e jon si qeveri është që të informojmë për përfitimet nga vaksinimi dhe atë do të vazhdojmë ta bëjmë, shtoi Filipçe. Që të parandalohet përhapja e sërishme epidemisë së COVID-19, nga sot 16 gushti hyjnë në fuqi masat të reja restriktive që i ka miratuar qeveria në seancën e mbrëmshme. Masat e reja parashikojnë vërtetimin për imunizim për kyrje në pjesë të mbyllur të çdo lloj objekti ku ka më shumë se 30 persona, dalesë për arhengje në pjesët e mbyllura të lokaleve, kurse verandat e objekteve hotelierike vazhdojnë të punojnë me 50% të kapacitetit. Për klubet e natës, kabaret, baret mbeten në fuqin dalesa për punë në pjesën e mbyllur të objektit, përveç pjesës së hapur terasës me 50% të kapacitetit dhe me numër të kufizuar të mysafirëve, më së shumti deri në 1000 persona në pajtueshmëri me protokollet ekzistuese. Nga 16 gushti vitit 2021, ndalohet të rësish puna dhe organizimi të gjithë llojeve të ngjarjeve në hapësirat e mbyllura në të gjithë objektet hotelierike edhe në kafinet, përfshirë edhe arhengje të objekteve hotelierike apo lloj tjetër të objektit të mbyllur. Nga 16 gushti vitit 2021, nevojitet posedimi obliguar i certifikatës për imunizim së paku doza e parë dhe kontrollimi obliguar i certifikatave për vaksinim në hyje të çdo objekti, përfshir edhe objekte hotelierike, ku ka më shumë se 30 persona për çfarëdo lloj ngjarje, hëngje, koncert, seminar, trening punëtori, konferencë, ngjarje kulturore, sportive. Posedimi një certifikate për imunizim të paktën doza e parë e vaksinës vlen vetëm personat mbi 18 vjeç. Ish përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian Javier Solana në fjalimin e tij në këtë shënim të 20 vjetorit tha se është i bindur që shumë shpejt Shkupi do të nisë bisedimet për antarësimin në Bashkimin Evropian. Në pamundësi që të ishte i pranishëm në manifestim mesazhin e tij për çollim me video incizim, ish përfaqësuesi i NATO-s Peter Feis porositi se marrveshja e Ohrit është mjaft e veçantë, ndërkaq që zëvendës ndihmësi sekretarit të përgjithshëm të aliancës James Apatu tha se NATO-ja do të vazhdojë me dialogun politik dhe bashkëpunimin praktik me vendet nga Ballkani Perëndimor për mbështetjen të përpjekjeve për reforma dhe promovimin të paqes rajonale dhe sigurinë. E nga ana tjetër, ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Kate Mary Byrne dhe Erdogan Price, zëdhënës i Departamentit të Shtetit, theksuan se Ohri dhe Prespa e dërguan vendin në NATO dhe në prag të Bashkimit Evropian. Marrëveshjes së Ohrit duhet t'i rezaton për zhvillim dhe jo pengesën e vendit ton, u shpreh presidenti i shtetit Stevo Pendarovski. Kryeparlamentari Talat Xhaferi, i cili u drejtua publikut në Shqip, tha se kjo është shenjë që kemi përshfarë të lloj që jemi krenar.
Kryeministri Zoran Zaev tha se marrëveshja e Ohrit dha mesazhin për mirëkuptim falje të ndërsjellët mes Maqedonasve shqiptarëve dhe të gjithë qytetarëve tjerë në vendin ton. Kreu i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti rikujtoi periudhën e konfliktit dhe rrugës deri tek marrëveshja e Ohrit. Nuk ka qenë lehtë as për muaj as për bashkëdrejtuesit, sepse ky vend ishte shpallur uaza e paqes dhe përfaqësuesve të përfaqësuesve shqiptar që nuk ishin arritur forcërisht të bindur në komunikimin ndërkombëtar që çështjet të shkojnë më mirë dhe të avancojnë, deklaroi Ali Ahmeti. Panel diskutimin e parë u dhëkoi që Nikoj Qiri, zëvendës kryeministri i parë dhe ministri për sistem politik Artan Grupi, i cili pas fjalimit të kryeministrit tregoi se çfarë ka dhënë kreu integrues. Ahmeti pasi e ka pyetur Zaevin se a do të nënshkruante marrëveshjen nëse do të ishte në atë kohë. Në komentin tim, se sikurse të ishte viti 2001, a do të nënshkruhet marrëveshja, zotëri Ali Ahmeti tha, sikur të ishte Zaev në vitin 2001, nuk do të vinte deri tek 2001, tha grupi. Opozita si ajo maqedonase po ashtu edhe shqiptare bojkotua manifestimin qendror për shënimin e 20 vjetorit të marrëveshjes së Ohrit. Kreu i VMRO të Pomnes, Christian Mickovski, mandje ishte paraprak të fliste në panelin e parë, por nuk u duk askund në sallë. Ftesë për pjesëmarrje, por edhe të mbaj fjalim, kishin edhe kryetarët e partive të koalicionit Alianca për Shqiptar dhe Alternativa, Ziadin Sela dhe Afrim Gashi, por as këtu nuk shkrua. Zylfi Adili nga koalicioni opozitar shqiptar përmes një reagimi për media tha se ato që për dy dekada patën përgjegjësi më të madhe për zbatimin e kësaj marrëveshje. Sot organizojnë festa dhe arkëngjit të shtrenjta për të mbuluar dëshirën e tyre dy kadëshe. Marrëveshja e Ohrit sipas Adili vazhdon të jetë temë diskutimi dhe asnjë nga shtyllat e kësaj marrëveshje nuk është rrëmbullakësuar. Më mirë do të ishte përdorur për servim të aeroplanëve për shuarjen e zjarreve, tha Dimçe Arsoski, zëdhënësi i VMRO të Pomanes. Këto ishin aktualitetet nga vendi jonë, lajme do t'i vijojmë me aktualitetet që kanë të bëjmë me rajonin tonë. Dy helikopter të cilët të furnizoheshin me ujë nga liçeni i Dibrës janë përfshirë në shuarjen e zjarrit në zonën e fshatit Mellniçani Epërm në komunën Qendër Zhup. Kjo bo me kërkesë të kryetarit të komunës Ardian Ibrahim për shkak të përhapjes së zjarrit i cili deri më tani ka djegur mbi 15 hektar pyje. Zjarri i cili u vendos në kontroll u ndez përsëri me çka ndikoi fryma veçanërisht gjatë natës. Në shuarjen e tij janë përfshirë më shumë se 100 persona, nga njësia antizjarr në Dibër dhe Gosivar, pjesëtarë të policisë, njësia speciale policisë dhe ndërhyje të shpejtë nga pyjet kombëtare si dhe punonjës të komunës, deklaroi komisari njësisë territoriale të zjarfikësve në Dibër. Sipas informacioneve fillestare, zjarri fillimisht u shfaq në kazermë ku po qëndronin druvarët, të cilët nuk ishin këtu për momente dhe më pas u përhap. Në lidhje me këtë ngjarje, nën punësit e policisë arrestuan 8 persona, 6 prej tyre nga Kumanova dhe 2 nga Republika e Shqipërisë. U zhvillua bisede me një person tjetër nga fshati Broshtic i punësuar në pyjet kombëtare. Duke marrë parasysh se çdo ditë në vendin ton, por edhe në Dibër ka shumë raste të reja të personave pozitiv në COVID-19, drejtori i spitalit në Dibër Bakia Lili apelon që popullata të vaksinohet. Vaksinimi është mënyra e vetme për të mbrojtur nga virusi COVID-19. Në spitali modular ka vaksina të mjaftueshme për të vaksinuar, prandaj popullata duhet të vaksinohet, thot Alili. Apel të njëjti ka drejtuar edhe epidemiologu Mentor Mela. Në Dibër, muajt e fundi për çdo ditë ka mesatarisht nga 10 të sëmur dhe ka një rikje të pacientëve me COVID-19, të cilët janë hospitalizuar në COVID-qendrën. Aktualisht në Dibër dhe rajoni më të gjerë mbahen shumë dasma, mesatarisht mbahen nga 10 dasma për një ditë. Dasmat gëlltisin shumë para dhe një masë e madhe parave harxhohen për blerjen e stolive të arit për nuse. Të dhënat të jo oficiale thonë se stolit e arit bren për çdo ditë. Organizatorët e dasmave pa marrë parasysh fuqinë e tyre ekonomike në kohë siguron arin e nevojshëm për nuset. Jo oficialisht thuhet se ka një rikje të çmimeve të stolive të arit. Përveç Dibranëve, artarit
ka nxiro edhe nga banorët e komunave Qendërshub dhe Mavrovrës Tush, por duhet theksuar se ata janë të vizituar dhe kanë blerës edhe nga Shqipëria. Edhe pse me ardhjen e mërgimtarëve dhe kurbeqarëve në Dibër dhe rajon ka një masë më të madhe të devizave, respektivisht eurove dhe dolarëve, por edhe frankave zvicrane, pronarët të këmbimorëve thonë se kursi denarit është stabil. Sipas të dhënave të këmbimorëve, 1 euro blej 62 denar, kurse shitet 66 denar. 1 dolar blej për 50 denar dhe shitet 53 denar. Në këmbimorët në Dibër thonë se në krahasim me vitet të tjera, kur gjatë verës kishte një masë të madhe të devizave, kjo verë karakterizohet për një ulje të masës të devizave që kanë sjellë në Dibër mërgimtarët tan. Kjo tregon se fuqia blerëse edhe e mërgimtarëve ka një rënje, kurse ekonomistët vlerësojnë se pandemia ka ndikuar edhe tek të ardhurat e mërgimtarëve. Nuk u hadër të bashkëpunimit mes klubeve të korabit të Dibrës dhe Peshkopis në stadiumin e qytetit të Peshkopis u zhvillua ndeshje miqësore mes dy klubeve të korabit. Gjatë 90 minutave loja ishte shumë interesante dhe me gjasa që të dy ekipet të shënojnë në gol, por fati është për lojtarët vendas, me që ato shënuan dhe ndeshja përfundoi me rezultat 1-0 për ekipin e Peshkopis. Para disa ditëve në kuadër të shënimit të 100 vjetorit të korabit të Dibrës në stadiumin e Dibrës, të dy skuadrat luajtën po ashtu një ndeshje të mirë dhe fitues doli korabi i Dibrës me rezultat 3-1. Shikues të respektuar, kjo ishte tëra që kishim përgatitur për këtë edicionin informativ. Ju falenderoj për vëmendjen, ju uroj shiqim të këndshëm, bashkë, miru pafshin.